Një 28 vjeçar është arrestuar në Çeki pasi dyshohet se është autori vrasjes së një shtetasi izraelit. Trupi i pajetë është gjetur në një kishë të vjetër në Berlin. Arrestimi i tij është kryer të premten në mbrëmje në qytetin Çek, Ustinat Labem. Në kufi me Gjermaninë informojnë mediat gjermane, duke saktësuar se autoritetet ende nuk kanë bërë publik identitetin. Shqiptari akuzohet për vrasjen e 22 vjeçarit izraelit në një kishë të rënuar në Berlin dhe më pas mësohet se është larguar drejt Çekisë. Gjermania do të kërkojë ekstradimin e shtetasit shqiptar. 28 vjeçari kishte takuar viktimën në një hotel në Berlin më 3 prill, ndërsa sipas policisë vrasja kishte ndodhur të shtunën në darkë dhe trupi është zbuluar të dielën e pashkëve nga kalimtarët. Turisti identifikuar si Josi Damari kishte shumë plagë në kokë dhe fytyrë të dëmtuar, por autoritetet kishin mundur të identifikonin viktimën nga pasaporta dhe përmes analizave të ADN-së.